ambasadori dhe si amerikani dhe si kjo europiania, më duket se janë pjesë e këtyre katër gjërave sapo diskutuam. Janë pjesë e këtyre katër simboleve që duhet na ngjisin sot të prostitucionit, të kanabisit, të fasionerisë së mbetjeve, sepse lobimet janë të mëdha. Deri ke kjo i keni vënë për shkakun, gjë ambasador nuk vjen në një çështje që kemi neve mjedisore konferencë. Vetë mjafton ti jesh, mjafton ti jesh për homo ti, të bësh një diçka show aty, ai vetëm merr pjesë. Ne i ftojmë ata dhe s'marrin pjesë. Kështu që unë ndyshoj shumë kjo dhe kjo është shpreha e kësaj një protest kaq paqësor. Ai është model. Protesta e pardijshme. Modeli qytetar. Reagim, ai është model. Nuk ka kishte parti politike aty de facto, ne që ishim pjesëmarrës. Unë takova studentat e mi që ishin PD-s, që i dija janë PD-s, po ai vjen si qytetar. Dhe nëse mua më vjen qytetari i PD-s, i PS-s, more kur tha Çuçilli ti, kundër nazizmit tha ai, do bashkohemi edhe me djallin.